Këto janë plagë që një gruaj e shtatzën ja shkaktuan disa qen e ndacak. Mes ditën e së martës, ajo raportoi se në parkun e Dardanis përjetoi tmerrin me sy, pasi u sulmua nga 6 qen. Për shkak të tyre, ajo u detyrua që të trajtohet me emergjencë në ÇKUK. Për rastet e tilla, të shqetësuar janë edhe prishtinasit. Kam qenë një ditë në vizitë spitalit, aty ka pas. Po ashtu, qenë ndacak, cilët mund me sulmu, jo vetëm pacientët, po vizitorët aty dhe mendoj që kë problem mundet në rregullu pak më mirë. Dhe më mirë me bëti ku një sremur, dikun ty në me qëmës atje, doj, shenë ta. Disa të tjerë faj nuk po e lën tek qëndë, por tek trajtimi jo i duhur ndaj tyre nga institucionet. Qëndë e ndacak, ne nuk mund t'i fajsojmë, sa ta e një qëndje shtazore, kem parasysh. Mirë po, qëndjet shtazore i kem të vetë njerëzit, të cilët i banë kështë trajtimin e vetë shtazve dhe i hudhin në rrugë. Kujdesi i shtetit dhe i komunës në Kosovë shumë pak, vetëm formalisht i kryinsanet. Se çfarë hapa ka ndërmar komuna në lidhje me qëndën ndacak në Prishtinë, e thon nga drejtoria për emergjenca. Për 6 muajt e parë, bazuar që në të dhënat që kemi marrë nga qendrat e mjekësisë familjare janë mbi 250 raste, që është një numër i jashtëzakonisht i madh, të sulmeve ndaj qytetarëve të kryeqytetit. Prej vitit kaluar i kemi harxhuar mbi 1 milion e gjysmë euro në trajtimin e qendrave ndacak, duke filluar me 25 pika për ushimin e qendrave ndacak që janë vendosur në kryeqytet. E si pas fushticës, ka një arsye tjetër të numrit të madhë të qenve endacak në kryeqytet. Ne kemi një numër shumë të madhë të qytetarve që sjellin edhe qenë dhe ilshojnë qenë në rrugë, në mënyrë të pa kontroluar. Një javën e kaluar neve që kemi raportu një rast në polici dhe në prokurori. Nga drejtoria e emergjencave në Prishtinë kanë konfirmuar si janë mbi 4000 qenë endacak në kryeqytet.